Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Pas një kohë shkëputje, ja kur riktheva me një video të shkurtër në fakt, e cila do t'ju vinë në ndihmë studentëve, të cilët janë përdorues të platformës LMS, për mënyrën se si duhet të ngarkojnë një file, një dokument në folderat apo dosjet e hapura në lëndë të ndryshme. Pa humbur kohë, fillojmë me disa hapa bazik që duhet të ndjekim për të realizuar ngarkimin e një skedari në këtë platformë. Atëherë shkojmë tek LMS. Këtë platformë është platformë e cila përdoret nga Universiteti Evropian në Shqipëri. Logojmë me kredencialet të cilat na jepen nga shkolla. Zgjedhim lëndën tek e cila dëshirojmë të ngarkojmë detyrën. Lëndë tjetër, me që nuk kam ngarkuar, shpresoj që profesorët të jenë mirë kuptues. Po klikoj tek folderi që ka hapur profesori këtu, klikoj detyrë kursi, por mund t'jetë dhe në emërtimin RC apo klikojmë tek Add Submission. Atëherë shohim. Këtu kemi disa të dhëna që kapaciteti maksimal i skedarit apo i dokumentit duhet jetë 5 MB. Kështu që duhet bëjmë dhe kujdes për sa i përket madhësisë së dokumentit që do të ngarkojmë. Për të ngarkuar dokumentin, do të shkojmë tek ikona në krahun e majt, ku është Add, dhe kjo ikona e parë është Add File, pra të shtojmë një skedar, dhe nëse duam të të krijojmë një folder brenda faqes, do klikojmë të Create Folder, ne sigurisht nuk na intereson, do zgjedhim opsionin Add File. Klikojmë tek Add File. Për të uploaduar skedarin, pra për të ngarkuar skedarin në faqe, do klikojmë të Choose File. Unë i kam skedarit e ngarkuar në desktop dhe ja tek e kam SN, e ta gjejmë një qik në këtë rëmuj. Ok. Ja tek kam as, klikoj Open. Në këtë seksionin Save As i vendos titullin dhe them titullin e SS që kam zgjedhur, që nuk do ta shkruaj tani. Dhe më pas i themi Upload File. Dhe presim derisa dokumenti të ngarkohet. Edhe një herë kujdes, në qoftë se dokumentat kalojnë kapacitetin 5 MB, atëherë ky dokument nuk do të mund të ngarkohet në hapësirën e përcaktuar. Pasi kemi ngarkuar dokumentin, pamja që do shfaqet do jetë e tillë, do të themi Save Changes. Dhe tashmë dokumenti jon është ngarkuar. Ne do të njoftohemi nga një notification, njoftim, të cilin do ta shikojmë në këtë sesionin këtu të ziles së njoftimeve. Në qoftë se ne vendosim të heqim këtë esen për të shtuar një tjetër pasi kemi bërë disa modifikime, atëherë së pari duhet ta fshim këtë esen nga ky sesion për të rishtuar përsëri. Dhe për ta fshirë do të zgjedhim opsionin Remove Submission. Në këtë moment neve kemi hequr esen pasi t'japim komandën
e confirm. Pra jeni të sigurt që doni ta hiqni? Po, vazhdo. Jemi të sigurt dhe zgjedhim continue. Kjo është metoda se si mund të ngarkojmë një skedar në hapësirën e LMS-s në dokumentat në lidhje me dorëzimin e detyrave të kursit apo detyrave të ndryshme. Edhe një herë, kujdes, nuk duhet të tejkaloni madhësinë e skedarit prej 5 MB dhe duhet të gjeni folderin apo dosjen tek e cila është hapur nga pedagogu përkatës. Gjithashtu, nëse dëshironi të shikoni pikëzimin, mjafton që në menun e krahut të djathtë të klikojmë te grades dhe këtu do na shfaqen edhe vlerësimet që për momentin janë bosh. Faleminderit për vëmendjen. Ju ftoj të bëni subscribe në kanal, të bëni like, të bëni share videove. Dhe shihemi në videon, shpresoj që të ketë qenë një video që t'ju ketë ardhur në ndihmë, dhe shikohemi në videon e radhës.